Agjencioni Gjerman për punësim të personelit mjekësor në Gjermani, sot në amfiteatrin e Fakultetit të Mjekësisë pranë Universitetit të Tetovës, prezantoi programin për mundësi punësimi dhe studimi në Gjermani në sferën e mjekësisë. Në këtë prezentim, ajo që binte në sy më shumti ishte numri i madh i mjekëve, motrave medicinale dhe studentëve të mjekësisë, të cilët kishin mbushur plot sallën e amfiteatrit, kishin ardhur për të ndjekur këtë prezentim që ofron mundësi punësimi në Gjermani. Helena Mus nga Agjencioni Ecom Personal deklaroi se jemi këtu sot së bashku me zotri Peter Plagens për të prezentuar mundësitë për punësim të personelit mjekësor në Gjermani. As already Mr. Plagens said, he's our head of our group. Në Gjermani ka një shprehje të sektorit të përkujdesjes medicinale. Kjo ndodh për shkak se Gjermania është një shtet i madh me një numër të madh të popullsisë. Ne kemi shumë spitale, por kemi gjithashtu mungesë personeli mjekësor. Jemi këtu për të ofruar mundësitë tona për punësim, një personeli që është i kualifikuar në shkencat e mjekësisë, e njeh gjuhën gjermane, konkretisht nivelin B2 të gjuhës gjermane dhe kërkon punë, dëshiron të punojë në cilësinë e mjekut, motrës medicinale, një punë mjaft sfiduese, kjo që kërkon Pra me pak fjalë jemi këtu për të informuar të gjithë ata mjek, motra medicinale që dëshirojnë të punojnë në Gjermani rreth kushteve dhe mundësitë e punësimit në shtetin gjerman. Peter Plagens, antari i Agjencisë për punësim të personelit mjekësor Ecom Personal, deklaroi se Ecom Personal është një agjencion që posedon zinxhir të gjerë të klientëve adekuat të spitaleve në Gjermaninë Veriore. It's a goal from us that we have to develop. Ajo për të cilën këto spitale kanë nevojë është personeli mjekësor dhe kjo është një ndër arsyet kryesore sepse ne jemi sot këtu. Pra ne gjendemi këtu për të rekrutuar staf profesional, cilësor mjekësor për punë dhe studime në Gjermani. Shpresoj që të kemi fatin për të siguruar staf kualitativ mjekësor për punësim në spitalet e Gjermanisë. Ne gjithashtu kemi edhe kurse speciale për trajnimin e studentëve, motrave medicinale për të qenë sa më kualitativ në punën e tyre. Ofrojmë përvojën gjermane si dhe shumë mundësi të tjera për punë në Gjermani në cilësinë e mjekut dhe motrës medicinale, por paraprakisht nevojitet një nivel i njohjes së gjuhës gjermane. Në ndërkohë, përfaqësuesi i Agjencionit për mundësi punësimi në Gjermani Ecom Personal, Sermiete Beluli, në pika të shkurtëra përmendi qëllimet, si dhe disa nga mundësitë e punësimit të stafit mjekësor në Gjermani. Qëllimi i këtij projekti është mundëson punësim dhe studim në Gjermaninë Veriore, siç janë Hamburgu, Bremeni, Libeki dhe qytetet të cilët i takojnë Gjermanisë Veriore. Sigurisht se kualifikimi duhet të jetë, pastaj kusht është edhe gjuha gjermane e nivelit B2. Ndryshe, Agjencioni Ecom Personal është një ndër agjencione që posedon zinxhir të gjerë të klientëve adekuat në Gjermaninë Veriore, si spitale, shtëpi për përkujdesje në të moshuarve, poliklinika dhe klinika private, dhe për krah studime në Gjermani për një punë të suksesshme profesionale në të ardhmen.